Fatmirësisht këtë vit kemi pasë raste të biznesit të cilë kanë dhuru për shambull komplet sezonën e të mbathrave, ose patika, këpuce dhe të tjera, ose roba, gjësende të ndryshme. Dhe themi që nashta këtë vit, veç që kemi kalu 5.000 pakot cilat ne i kemi ofru në për raste specifike, po ashtu në ka ramë ndihmu shumë në pjesën e rasteve të vërshimeve ku ishin, pam shumë vullnetin e mirë të qytetarve, të komunave të tjera, cilat nuk kanë qenë prekur, për shumë që komuna e Skënderajit, Vushtrres, Klinës dhe të tjera të janë prej nga vërshimet, a ka nevojë me ndihmu diçka dhe shumë për tyre kanë dhuru qoftë rroba, qoftë pak ushqimore dhe të tjera, qoftë ujë, kompaninë ndryshme në ofru me ujë, cilat ne kemi dalë me një teren edhe kemi dhuru tek persona cilë kanë qenë prej. Po nëse shumë nivel vendi, në ndikon, për zdo vetë, ndikon rrëth 10.000 në familje ndihmojmë, mirë po, e shumë që trendi jetë aty, nuk ka në levizje të që me thonë shumë kanë diku një situatë e caktume, përveç situata specifike, fatkecive ndryshme natyrore, që normale rritet e nevoja për mi ndihmu në atë 28 orëshin e parë, ose 72 orë të para, qofë me pako higjenik ose ushqimore ose diçka, mirë po se trend nga vitin e vetë e shumë që është paka shumë e njëjta, ajo numri familjeve tek ne si kryqëzi i Kosovës nuk kanë diku, qoftë ajo ose organizata të ndryshme nuk kanë diku, për arsye se ne preferojmë një metodë cilën nëse një donator, qoftë biznes ose individual, dëshiron me ardhmë neve në teren, gjithmonë i ofrojmë atyne që me pala ta vetë, me vlerësu që ajo ndihmë cilën për dhuron, qka do të qoftë, sa do e vogël ose e madhe, një ndihmë sa do e vogël për nevojtarin e shumë e madhe, një ndihmë e shumë e madhe, edhe na preferojmë që ata me arë bashkë me neve në teren, edhe me pa që aje ndim për shkon drejt për drejt atina që ka nevoj dhe nuk po kesh përdorë nga rastet e caktuara. Vendi ju unë, fatmirësisht, vrejmë që ka një bamirësi tek njerëz, një dykuri bamirësis tek njerëz, edhe nuk ka dalem shqiptarës të tjirë, në e shumë të krejt komunitetet cilë jënë bamirës. Dallojmë pak situata specifike ose në raste specifike, normal kërë jepët johon një situatë, për shumë raste termeteve ose diçka që në specifike, atëherë ai vullneti ose gatishmëria njerëzve për me ndihmu është mjaftë e madhe. Mirë po, në raste normale ose në kohë qeta, na shumë që qytetarët e kanë një farë vullneti për me ndihmu, na mëndohme si kryqëzi i Kosovës me bo një farë sensibilizimi, lojnë sensibilizimit, për me konë sa ma solidar, sa ma human, sa ma bëmirës, mi a zotë dorën një anë tjetërit. Një për ndihmave që ne kena ofru, e kemi atë projektin e kujdesit persona më shumë vetëmun, pa për kujdesit familjarë qenë, edhe ato vazhdojmë të ndihmojmë ata persona duke i vizitu, duke ma nevojat të tyne, duke shku, duke regulu ambientin shtëpijak, qoftë pastrim, qoftë rregullim shtratit ose diçka tjetër, ose ndrimin e atë pjesës shtretërve, sëngjerat e kështu me radhë, ose robat, qka do që ka nevojë ata, dhe format të tjera cilat si kryqikush kemi pas mundësi,